27 vjet më parë ishte vetëm deri 7 vjet më parë koha kur të gjithë ju, çdo njëri prej jush, për të marrë një copë letër, çfarë do qoftë, që nga një certifikat e zakonshme familjare, tek një dokument vërtetimi, duhet të rindë rradhë. Apo e keni harruar? Kujtohuni. Kujtohuni se në sa shumë rradha ju është dashur të qëndroni, pavarësisht moshës, që nga nxënësit e maturës për të shkuar në universitet, tek pensionistët në moshën më të thyer për të marrë një vërtetim pensioni. Sa shumë rradha keni bërë për çdo cop letër. Dhe sa herë, sa shpesh, në ato rradha të bëra, ju është dashur të ballafaqoheni me fytyrën indiferente, me fytyrën thyese, me fytyrën poshtruse të shtetit, kur ju është thënë ik, hajde nesër, ik, s'ka mundësi sot, ik, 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 ktheu, ktheu, ktheu. Dhe në sa shumë raste, ju është dashur të paguani, të paguani për të kaluar radhën, të paguani për të gjetur një rrugë më të shkurtër, që ajo e shkret copë letër që ju takon me ligj dhe me zakon, që ju vinë dorë.